Protesta për para kryeministris, shkëm në këtë qasë me kolegën Eksiola Shehu e cila do të na bëjë një përshkrim të asaj çka është duke ndodhur. Po Eksiola, jemi së bashku. Cirela, jemi zhvendosur nga epiqendra ku po mbahen fjalimet pak metra më tutje për gjatë gjithë bulevardit dëshmorët e kombit për të parë edhe figurat politike të cilat kanë zgjedhur që t'i bashkohen kësaj proteste edhe pse nuk janë në vit të parë, pra nuk janë organizatora apo folës në këtë protest. Kemi vënë në re disa deputet të cilët janë mbështetës të zotit Ali Bejaj si Bledion Nallbati ndërta, ndërkohë nga ana tjetër pjesëmarrës në këtë protest është edhe djali i kryetarit të Partisë Demokratike Berisha, pra është zoti Shkëlzem Berisha, u do tentoj që ti marrë një prononcim të shkurtër, mendimin edhe të operatorit, do të tentoj t'i afrohem zotit Shkëlzem Berisha. Përshëndetje zoti Berisha, jemi në transmetim të drejtë për drejtë në Euronews Albania. Pse keni zgjedhur sot i bashkoheni protestës opozitës, dhe pse po qëndroni kaq larg nga ku po mbahen edhe fjalimet? Për dëgjuar gjithë ata që po flasin. Kush jam si gjithë të tjerë këtu për dëgjuar ata, jo për të folur vetë. Pse jeni sot në protestë? Për këtë që ju thash. Cilat janë shqetësimet tuaja si qytetar? Të gjithë shqetësimet që kanë gjithë qytetarët e tjerë, por kjo nuk është për mua, kështu që nuk dëshiroj ta vazhdoj këtë intervistë me ju. Faleminderit. Okej, mirë. Ka patur një prononcim të shumë të shkurtër zoti Shkëlzem Berisha, nuk ka dashur që t'i japi më tepër komente si Dorela rreth protestës, ndoshta shkapur edhe i papërgatitur, ndoshta për afrimin e mikrofonit, ndërkohë ai ka zgjedhur të qëndroj thuajse në urën përballë Hotel Dajtit, shumë afër, sapo mbaron edhe zona e piramidës, ndërkohë në vijim të kësaj proteste ne do të tentojmë edhe figura të tjera politike, vargu i protestuesve, deri në cilën pikë përfundon? Përfundon deri tek Ministria e Brendshme, pra është fillimi i zonës Sheshit Skënderbej. Deri aty të paktën me sy të lirë mund të arrijmë të dallojmë edhe qytetarët të cilët janë prezent, një pjesë e tyre zgjedhin që të jenë në fund të gjithë turmës, ndërkohë një pjesë tjetër zgjedhin që të jenë në fillim. Faleminderit Eksiola edhe për prononcimin e zotit Shkëlzem Berisha.